Ham falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin a.s. familjen e tij të pastërt, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër e motra, në fillim të hutbes më lejoni t'ju uroj edhe një herë festën e madhe të Fitr Bajramit. E lusë Allahun Gjeleshanu që të bërëndron paqja, lumturia, vllazëria dhe mirëkuptimi në çdo familje tonë, në gjithë kombin tonë, po edhe brenda ummetit tonë, po edhe njerëzimit mbar. Edhe pse kur është fjala për aspektin e ummetit, tonë e dimë dhe e shohim se vërtet ky ummet prej kohës në kohë, prej dekade në dekadë, është duke përjetuar vërtet sprova të mëdha, sfida të mëdha, telashe e probleme, pa të cilat padyshim se nuk mbetet njerëzimi, por kur fjala e asaj që vërtet po ndodh me një vend më konkret, ajo që po ndodh me vendin edhe xhamin nga ka ndodhur edhe miraxhi i pejgamberit alayhis salam, e që është xhamia El Aqsa, kiblja e parë e muslimanëve, ai vend domthon i shejt e cilin vërtet është dashur që ta respektojnë të gjitha religionet, edhe nuk ju mohohet askujt që vërtet ta shohin veten se kanë ndoshta edhe një lloj qasje në te, por megjithatë kur fjala e asaj që çka është duke ndodhur këto ditë, të gjithë jemi dëshmitar që vërtet është duke ndodhur një masakër, është duke ndodhur një apartheid i papar ndoshta më herët, po që për fat të keq me mundësi tash edhe teknologjike, me aspektin e mediave, ajo mundësi që ju ka dhënë pra njerëzimit mbar, tash jemi duke i pa këta filma ma shkurt live që thonë, filma të cilët ndoshta i kemi pa vetëm si filma që janë teorik, por kjo që është duke ndodhur tani është çështje vërtet reale, e cila para syve të botës, para syve të Kombeve të Bashkuara, e të Këshillit Sigurimit, e të gjitha institucioneve të ndryshme ndërkombëtare po ndodh, po edhe e shohim vërtet se kalon vetëm me ndonjë deklaratë, domthon kalimthi, e cila vërtet deklaron se është një shtet i cili është jashtë gjitha ligjeve ndërkombëtare, është një shtet i cili nuk ndëgjon për ligje ndërkombëtare, nuk ndëgjon për Kombet Bashkuara, as për Këshill Sigurimit, e as nuk ndëgjon për çfarëdo rezoluta që mirën tash e 73 vite. Dhe prandaj edhe bilancin vetëm deri tani, edhe pse ajo s'është ndalë, edhe sot aspekti i bombardimit të Gazës edhe mbytjes së fëmijëve, e grave, e pleqve, e rënimit të shtëpive të ndërtesave, edhe të mëdha, po edhe shtëpive të vogla, të mia njerëzve që kanë mbetë vetëm këto 2 ditë pa kulm mbi kokë. Edhe deri në këtë moment po vazhdon, e që besoj se veç e dini që mbi 120 palestinezë deri tani vetëm brenda 2 ditëve janë të vranë. Prej tyre më se 40 fëmijë. 40 fëmijë terrorista janë të vranë vetëm brenda këtyre 2 ditëve prej regjimit shovinist edhe fashist Izraelit. Për fat të keq, vërtet është çështje që edhe mendoj se vërtet meritojnë falënderim ata të cilët edhe organizuan një protest sot në Prishtinën tonë, e cila për fat të keq ndoshta edhe jo e përkrahur sa duhet për këtij populli, i cili i ka përjetuar këto ma herët që po i përjeton Palestina mas 73 vite. I kemi përjetuar edhe ma herët edhe jemi gëzu kur vërtet të tjerët kanë protestuar, edhe kur vërtet e kanë dënuar apartheidin serb që kanë ndodhur mbi kosovarët, mbi shqiptarët tek ne. Edhe vërtet kemi pas dëshirë që nga do që kemi ndëgjuar për ndonjë vend se vërtet që po solidarizohet me ne, që po na përkras, pa ku bile me ndonjë protest, me ndonjë fjalë. Edhe nëse s'kan pas mundësi me ndihmu në aspekte tjera, vërtet jemi ndihmë mirë. Po edhe në të njëjtën kohë e dim se vërtet edhe ky popull shumë i përvujtur është ai që vërtet edhe gjatë luftës, edhe pas luftës na ka përkrah edhe si shoqëri, edhe si popull. Kanë organizuar demonstrata në atë kohë kundër Serbisë, populli palestinez, ai që është në Gazë sot, edhe në Ramallah, edhe në Quds. Në gjitha këto edhe janë të regjistruane, megjithse disa trushpërlar sot e kësaj dite që 2 ditë nuk ndalen vetëm duke shkruar se ai popull është kundër neve, ai popull është me Serbinë, ata e kanë përkrahur Serbinë kështu me radhë, ndonjë ambasador, ndonjë zyrtar që e dim vërtet, zyrtarët e ndryshëm që kanë bojnë, që është një grup i ngushtë,
që se përfaqëson tuja popullin e vërtet palestinez, është mas e vërtet që po. Ka ambasador në Beograd dhe në vende tjera sen cilët po e përkrahin ndoshta Serbin. Po kur fjala e popullit, popullit mik edhe vlla tonit palestinez, është ai që në vazhdimsi na ka përkrah. Po të tjerave që ka organizuar këto që janë të regjistruar, janë të incizuar. Po në të njëjtën kohë besoj se ish dashur mos me qenë njerëz që harrojnë shpejt. Me ditë se në kushtet çfarë janë, neve në gjatë luftës, po dhe pas luftës kemi pas edhe organizat palestineze, ojo që një organizatë jo qeveritare e cila nga Palestina, nga populli i Palestinës është hap edhe është sjell në Kosovë, e cila ka kontribuar dhe ka ndihmuar Kosovën, i ka ndihmuar familjet e varfra, i ka ndihmuar jetimët. Mas spaku deri në 2006-2007 ndikun me sa di, s'jam krejt i sigurt, por me vitet tona jam i sigurt, 7-8 vite spaku mas lufte që kanë punuar në Kosovën tonë, i kemi njoft, i kemi ditë e që kanë ndihmuar me qindra jetim edhe familjes kamnore. Populli i varfër palestinez në ato kushte s'ka mujt me ndajt, pa u mundu me bë diçka për këtë Kosovë. E cilës po i mohohet sot nga shumë njerëz e media të cilat po shkruajnë, cilët vërtet asnjë prej këtyre gjërave nuk i cekin, por një ambasador atje, pas ka fole, pas ka bërë sen, gjëra të cilat nuk e përfaqësojnë popullin palestinez. Inshallah po them prap, Allahu na ktjell, e që vërtet çështja e njerëzve që vriten, madje kisha me thonë, po padyshim, edhe nga ana e ebrejve, cilët po janë vrarë disa. Edhe një është shumë, edhe një fëmijë, edhe një njeri nëse vritet është shumë. S'po duhet na me thonë se numri i vogël është i aty në 6-7 vjet që janë vrarë. Se edhe ata kanë çmim, edhe ata janë të çmueshëm, edhe ne jemi kundër vrasjes se çfarë do njeriu qohet, çfarë do përkatësie që ka. Por megjithatë, kjo që ashtu ndodhe dhe njerëz të shpërlarë të cilët vërtet sot janë duke e ngritë zërin në mediat e ndryshme në gjitha anët, është çudi që vërtet me qenë qaq buk përmys ne, edhe me mendu edhe me fol në kësaj mënyre kur kit bën, edhe fare mos tishin edhe ato kontribute që i paska bo populli palestinez edhe për ne. Po fare mos qofshin ato protesta kështu me radhë. Kemi të bëjmë me një dhunë, kemi të bëjmë me një terror që fëmija e gratë e plesht po vriten, po njeri që ka ndjenja kush do qoftaj, i dashur vërtet me ndi, s'paku bile me zemër, s'paku në aspektin e ndjenjave, edhe mu solidarizu në aspektin s'paku bile një doan, një lutje me bo për ta. Por jo, atë që ka po e bojnë disa sahanit pirs, disa të paftyrë që i kemi në mesin tonë për fat të keq, e cilët edhe në kësë gjendje, dalin e thonë, jo, na e përkrahëm dhunën, edhe përkrahëm terrorizmin israelit. Kundër fëmijëve, kundër pleshve e grave, edhe rënimin e ndërtesave e gjithë çka që ka në atë gaze e cila sot llogaritet burgu më i madh që ekziston në botë. Një burg i cili do të vërtet me densinë më të madhe të popullatës, një territor i ngushtë i vogël, mbi 2,5 milionë njerëz që jetojnë sot në gaze, e cilat janë pa asnjë drejtë. E që s'kanë mundësi as të udhtojnë askun, as në detin që kanë dalje në det, as në te s'kanë të drejtë të lundrojnë. Edhe çka dalin këta të paftyrë që i kemi tek ne, edhe flasin edhe janë në gjendje vërtet e që nuk tregojnë asnjë çështje të një ndjenje, të njeriut, jo të muslimanit, jo të besimtarit, po të njerit, edhe të njerëzillokut që mendoj se po janë të e bërë, jo pak edhe popujt të perëndimit, e cilët edhe po dalin demonstrata edhe po e denojnë një gjë të tillë, ose që të ndryshme, por jashtë zyrtaritetet si çdo kënd për fat të keq. Se në shumë vende po e shohim se vërtet janë të robruara nga cionizmi botëror për fat të keq, edhe i cili po e bën të veten, edhe pse po bota po e sheh se kemi të bëjmë me dhunë, kemi të bëjmë me terrorizëm shtetëror. Jo të disa individëve, jo të disa gurë që po gjujkan disa gurë që edhe ata, me njëherë CNN, BBC, edhe sa mediat edhe tona që ato me njëherë andaj mbyten me sa vetë njerëz, këtu e qesin një ndërtesë që ka prek pak për një rakete gjëra këto cilat që na po thëm prap, jena kundër çfarë do lloj dhune, por ajo që është ndodh nga dhuna shtetërore, terrorizmi shtetëror i Izraelit nuk krahasohet me asgjë që ka ndodhur apo ndodh. Inshallah Allahu xhashanu po thëm prap na ktjell. Inshallah don Allahu xhashanu sa më shpejt ndalet kjo dhunë dhe ky terrorizëm ndaj atij populli të përvujtur, ndaj atyre vëllezërve edhe motrave të cilat vërtet janë vëllezër dhe motra të njerëzimit mbar, të lindjes së perëndimit. E inshallah don Allahu xhaleshanu po them edhe institucionet ndërkombëtare kthjellen edhe e luajnë rolin që ju takon. Atë për çka edhe janë të ngritura,
për t'i mbrojt kombet e ndryshme, për t'i mbrojt popujt e përvujtur edhe të dhunun, e jo kjo që është të ndodh, që vërtet njerëzimi mbar, po edhe sa prej OJQ-ve ndryshme, organizatave ndryshme, njerëzve të lirë, intelektualëve të ndryshme në lindje në perëndim, të cilët po ngritin zërin, por të cilëve nuk po ju mundësohet as t'ju ndëgjohet zëri. Allah inshallah na permision e na bën edhe neve mos me qenë buk përmys, po spaku në duat edhe në lutjet tona, po edhe eventualisht ndonjëherë bile spaku me ndonjë protest, me tregu çka, edhe sigur se çështja e milingonës, e që vërtet disa dhe po donë se kush jemi ne s'kemi takat, ne jemi shtet i dopt, na jemi popull i vogël ashtu me radhë. Nuk po thot askush asnjë lloj dhune, por çështja është në këtë rast spaku në aspektin e ndjenjes. Spaku atë që e ka bë milingona, bubrezi që themi ne, e i cili e dini tregimin kur bubrezi e ka marrë kofën me atë takatin e vet. Në kohën e Ibrahimit alayhis salam kur e kanë hudhur për me djeg Ibrahimin alayhis salam, e ka marrë kofën edhe po bart ujë. Po e shohin tjerë, çka je ka bën? Po thotë që po e fiki zjarrin. Po thonë çfarë zjarri ti fik me bubrec, miningon, çka bartaj? Thotë unë po tregoj se në anën e kujt jam. Unë po tregoj se jam me një fjalë kundër zullumçarëve, kundër atyre që djegin pejgamber, kundër atyre që bëjnë dhunë. Unë po tregoj se unë jam me paqen, jam me paqësorët, jam me njerëz që vërtet e dojnë paqen edhe e dojnë mashkurt mirëqenien njerëzore të gjitha kombeve, feve kështu me radhë, e jam kundër dhunës e terrorit. Këtë po e kërkojmë edhe këtë ish dashur me bë ky popull i cili vërtet e ka përjetuar dhe ngjashmën që ka përjetuar ai popull. Po ja se për fat keq shumë shpejt po harrojmë, shumë shpejt, ndoshta ndikimi i mendjave po i bën edhe njerëzit ndoshta vërtet me ra në plagështi edhe në gjumë për fat të keq. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiun.